Në keq se pas një ditë të cëllë të shtëpi. Jo, vës tani për që më një keq. Ja, ja, ka një që të Po, po, që t'jam qëtu. Sa A do me najt pak me ty? Në shtëpi kisha pas që me pushu pak. Se s'më du me hup shumë kohë. Është edhe sa më qëtë. U thirr në dhomë të rrëfimit dhe me siguri aty ju tha të lutem futu në rol sepse publiku është duke e vrejt çfarë je në vërtet dhe kjo sjellja jote reale ndaj Lundrimit nuk është duke u pranuar, prandaj futu në rol, shko te Lundrimi, afroju, duaje sepse publiku ty e vrejt kush je. Erdhi nga dhoma e rrëfimit direkt në përqafim. Kjo është metoda që ti mundesh me kon fake. Pse deri në dhomë të rrëfimit nuk erdhe me përqafu? Ku ke deri kur si në dhomë të rrëfimit? Çfarë bëre deri sa nuk hire në dhomë të rrëfimit? Domethënë, e thjeshtë kjo punë.